Të gjithë mediat flasin dhe shkruajnë për talentin 16 vjeçar të klubit të futbollit Shkupi Suhel Muharremi. Të gjithë dëshirojnë të kenë një deklaratë nga Suheli, djaloshi i cili përveç se bëri që skuadra e tij të, të barazojë rezultatin në 2-2 në Manastir ndaj Pelisterit, ai theu edhe një rekord të ri në kampionatin e Ligës së Parë të Maqedonisë duke u bërë futbollisti më që i ri që ka shënuar gol. Në një intervistë për Sportin e Lajm TV, Muharremi referon për golin emocionet pas shënimit, si unë dje kur trenerin u hiu i tha të hinë në loj, qëfar i tha në shokët në shkoll, i dhulli i ti të e të tjerë. Momenti kërë shënova golin, ndjeva më ndërshëm se jam në ndër, më ndërshëm si, se jam në fushë, kur i pas shokët festonin, vishin ka unë dhe festonin, fe, dhe, fest, dhe më vazhda të festoja dhe kështu pa ne trenerin ardian në një që më dha rastin besimi që fitoj të kun tash të trajneri pak Ardja nuk i e pëndalimi. Si e ishtë ajë momente, si e pritet momente në kur Ardjani të thiri, se do të aktivizosh, kur Moth... kishin betur pak minuta dhe në përfundim të ndeshës, dhe shkupi ishti në disavantaj për e dy minjët. Më tha dillë në nxemje, unë nxemë dhe kisht afer 10 minuta ako dhe më tha u bënë në pezë dhe më tha tash momentin e ki të debutojsh dhe tha 5 minuta të ki të tua të aftësit të shvizajnë në stadion, dhe sa besoj që do të dhe të është maksimumi, do të darqë për kësaj fushë me gollë. A të ka ndodhur për shemëll të ekipët e reja të shumë është ndë një gollë të tjilë, apo ishte dishka e rësishme që ndodhë tje? Jo, shpesh që nëjë në, në, në për kësi në kësi golla, së so e, so e hera pa. Uh -huh, uh -huh. Atëherë më thuaj uh, ti edhe sh, në zënë si shkollës uh, së mesme, si e pritën uh, atë paraqitje të ndë, brilante, dje, e qka të thënë shokët? Ma, Ruan, më pritën mirë, për si se kënë ishë profesor. Po, po, edhe në rritën sociali Facebook, i pama të në dhoma të zhveshët kishit festuar, qka të thënë bashkëlejtarët e tu? Po, shparia e farën e kapitenin, sa të që ma dha këtë mundësi të festoj, më tha hipë në vestore, vestesam, frënë edhe shok tjerë që më që më japin motiv se si se datë beri ishtë në Medina dhe disa të tjerë. Suela, këtë ndo një i dhullë kështu? A i shikon në televizion këto ndeshët e po juh, kampenatë e Europionë? në një, shbardhin. Po? Po. Për fatë këtë që tash për përfondoni edhe sezoni vjeshtorë, është edhe një ndeshë me vardarin, a pretë që për shemë dhe trenerin viju t'a japë edhe një rast tjetër? Besoj se po, prej sim, dhëtë si të napë, të rast të rast fizem edhe dati. E, tash, të gjërë një rekord në kampionatin e Macedonisë, je bërë një ndër ata që të rralë që shënoni gola në një moshë ka shtre, e ke ditur këtë edhe si e prite? Këtë se kom ditë, s'par jërë. Pas taj, kur dula pre fushë, shkër edham gollin, më thanë se ke si rekord, ishkë në cipë për mua, a më kështu, <laughs> vërtet se kom ditë, se së kom ime atë mendim që të thejë një rekord, ose dhe një gjëtë qëtër. Kom të tjapë një pikë shkufit. Qka ka ndryshu ki gol të këti? Dje ishe një tjetër suhel sot, je një tjetër sepse je tash do qesh edhe më i njohur për opinionin. A ka ndryshu suheli ishka nga djeshi? Jo, një, tash du të ulim kokën, të punoj ma shumë, të vazhdojmë kështu me shumë gola. Atere suksese me shkupin edhe në shkollë e kështu të tuti. Pa në